Komisioni Evropian kërkon që të rivendoset konsensusi politik dhe partitë të respektojnë marrëveshjen e arritur në korrik të 2012-s, kur u amendua për herë të fundit Kodi Zgjedhor. Ky mesazh është përcjell sot për politikën shqiptare nga Peter Stano, zëdhënës i Komisionerit për Zgjerim Stefan Fyle, në një intervistë telefonike për Anjë Report. Të gjitha partitë politike kanë detyrim për të garantuar pavarësinë e KQZ-së. Dhe së fundmi, dua t'ju kujtoj marrëveshjen për Kodin Zgjedhor që u arrit vitin e shkuar. Ishte një shenjë e pastër mirëkuptimi dhe konsensusi mes partive në qeveri dhe opozitës si një qëllim për të çuar vendin përpara drejt Bashkimit Evropian. I bëj thirrje të gjitha partive politike të rivendosin konsensusin e arritur një vit më parë, sepse kjo është në të mirë të vendit për të mirën e çdo qytetari. Peter Stano deklaroi se politika shqiptare për çdo mosmarrveshje mes tyre i gjen përgjigjet në Kodin Zgjedhor dhe duhet i referohet vetëm atij. Unë mundem vetëm të vë theksin tek Kodi dhe sinqerisht i bëj thirrje urgjente që të rivendosin konsensusin e arritur një vit më parë, që na la të kuptojmë dhe të besojmë se qeveria dhe opozita kanë vullnet të bashkëpunojnë për çështje të cilat nëse nuk kanë konsensus mund të komplikojnë rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Zëdhënësi i Komisionerit për Zgjerim dhe Bashkimin Evropian ka vënë theksin te besimi se qytetarët duhet të kenë tek institucionet e pavarura, ndërsa deklaroi se gjithçka që po ndodh në vendin tonë në këtë prag fushate po monitorohet dhe do të vazhdojë të vëzhgohet nga Brukseli. Trupa e Komisionit Qendror Zgjedhor duhet të operojë në bazë të marrëveshjes për kodin elektoral, e theksojnë në mënyrë të paanshme dhe profesionale. Ata kanë premtuar se do të ruajnë pavarësinë dhe paanësinë e KQZ-së. Ata duhet të punojnë në mënyrë të besueshme që qytetarët të kenë besim tek ata. Ndaj është shumë e rëndësishme të flitet me gjuhën e ligjit. Reagimi i Peter Stano pas kërkesës së Anjë Report vjen një ditë pasi Partia Demokratike kërkoi shkarkimin e anëtarit të LSI-së në KQZ. Me argumentin se prishja e balancave politike duhet reflektuar edhe në këtë institucion të administrimit të zgjedhjeve.